pa votën e kujtimit pro 83, kundër me votën e kujtimit 13, abstenim 3, miratohet. Kuvendi miratoi ndryshimin e parë të buxhetit për vitin 2021, ku janë rritur të ardhurat me 3.42 miliard lek për të bërë të mundur identifikimin elektronik të zgjedhësve në zgjedhjet e 25 prillit. Është akomoduar fondi shtesë prej 2.42 miliard lek në programin përkatës të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për financimin e projektit identifikimi elektronik i zgjedhësve për implementimin në zgjedhjet e 25 prillit. Me argumentin se ky fond nuk ishte i parashikuar që në fillim në buxhet, pasi kërkesa ka ardhur nga KSZ pas miratimit të tij në kuvend, Dena i tha se ai nuk cenon parametrat ekonomike, por parashikon një realizim më të madh të ardhurash, por ky akt normativ nuk kaloi pa akuza nga opozita. Ky duhet quhet akti normativ i turpit. Identifikimi biometrik e para punës është një proces qesharak. Pse është qesharak? Se të gjithë e dinë se pavarësisht këtij identifikimi, vota në fund do të numërohet nga komisionerët partiak. 6 milion në ka ardhur i kompani prestigjoze daneze në Komision të Reformës Zgjedhore për të realizuar votimin dhe numërimin elektronik, 6 milion euro. 20 milion euro kërkoni t'ja merrni nga xhepi i taksave të qytetarëve shqiptar. Po ashtu kuvendi miratoi edhe ndryshimin e konvencionit të skanimit në Dogan, që parashikon shtyrjen e disa pagesave për në vitin 2022. Lejimin e shtyrjes me 100% të pagesës së çdo kosti mujor të tarifës së shërbimit të secilës pikë operimi për muajt shtator, tetor, nëntor, nga tarifa vjetore e shërbimeve të pikës për vitin 2020. Nëse do besohej ajo çka deklaronte Partia Socialiste kur ishte në opozit, sot edhe njëherë kjo kontratë duhet ishte anulluar dhe mos toni negocim, se negocim është ndarje pazaresh. Si pasoj e pandemis në vitin e kaluar, qeveria është detyruar që 3.3 milion euro të mos i paguaj me bugjetin e vitit 2020 dhe 2021, por të kaloj faturën tek viti i ardhshëm, në mënyrë që të mos cenohen të ardhurat e këti viti, që të garantohet rimëkëmbja ekonomike.